me 79 vota pro, 13 kundër. Seanca parlamentare 27 korriku të shkuar, ku miratua dhe ligji i për turizmi u shoqërua me debatet të shumta mes shumicës dhe opozitës, e cila votoi kundër projektit të qeverisë. Në atë kohë përfaqësuesit e së djathës folën për një ligj që nuk jep zgjidhje për zhvillimin e sektorit e që sipas saj ishte hartuar në bazë të interesave klienteliste. Përfaqësuesit e majt përkundërzi vlerësuan se ligji synon strukturimin e një sektori i cili ka patur më së shumti një zhvillim spontan dhe jo të organizuar e që i hap rrugë investimeve të mëdha private. To debate pritet të rikthehen edhe një herë në shtator pasi sot presidenti Bujar Nishani refuzoi të deketonte ligjin. Në shpjegimin e tij për motivet e kthimit në parlament, kreu i shtetit veçon të paktën tre element. Ai kundërshton parashikimin e ligj të përdorimit nga ana e Ministrisë së Ekonomisë të një fondi të posaçëm për financimin e projekteve apo studimeve, i cili nuk i nështrohet procedurave të prokurimit. Presidenti Nishani nënvizon se një përcaktim i tillë bie ndesh me ligjin për prokurimet. Një pikë e dytë kundërshtuar nga kreu i shtetit ka të bëjë me faktin se pasuritë e patundshme që ndodhen në zonat që do të përcaktohen me përparësi për turizmin i kalojnë me vendim qeverie e ministrisë përkatëse. Sipas zotit Nishani, një parashikim i tillë prek parimin kushtetues të autonomisë vendore si dhe bie ndesh me të drejtën e pronësisë së njësive vendore. Presidenti kundërshton dhe një moment tjetër kur në rast të një mosmarrveshje mes pronarit të një sipërfaqeje dhe një investitori, shteti i njëjtë drejta që të ndërhyjë duke bërë shtetëzimin e sipërfaqes. Zoti Nishani vlerëson gjithashtu se ligji në të paktën dy nene cënon parimin e sigurisë juridike pasi nuk tregohet mënyra, rregullat e procedurat për të vënë në dispozicion të investitorit pronën shtetërore, ndërkohë që termi vënja në dispozicion nuk njihet as nga Kodi Civil. Kushtet për vënjen në dispozicion të pasurive shtetërore për një periudhë 99 vjet dhe nëpërmjet kontrata simbolike 1 euro, nënvizon presidenti, duhet të përcaktohen në ligj dhe jo me vendim të Këshillit të Ministrave. Për zërin e Amerikës, Armand Mero, Tiranë.